Flutura Mustafa, gjeneratat e reja gjdo dite më shumë përtojnë të shfletojnë. Poetja Flutur Mustafa është lindur më 25 gusht 1994 në Ulqin, Mali i Zi. Dërsa vazhdon studimet në Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës, nuk pushon së qeni pjesë aktiviteteve kulturore në Ulqin dhe më gjërë. Ajo është njëkosisht antare e shoqatës së shkrimtarve të Shkodrës që nga marsi i viti 2015, ndërsa ka botuar përtej Lajthitjes një përmbledhje me poezi në vitin 2014, si dhe Cervantes dhe Dulcinea, një tekst dramaturgjik, po ashtu në vitin 2014. Ajo është shumë e pasionuar edhe ndaj skenës e teatrit, si dhe ndaj vallëzimit latin. Kjo intervist ekskluzive për Gazeta e Re, provon të shpaloj veç tjerash edhe diçka nga planet e saj në të ardhmen. Flutura, kur e keni publikuar poezinë e parë? Poezinë e parë, të them të drejtën, nuk e mbaj mend saksisht, por e di që para se të ishte revist, shkollor ishte në gazetë kombëtare letrare. A keni pasur bashkëpunim me ndonjë prej revistave të njohura letrare në Kosovë apo Shqipëri? Në Shqipëri po, është gazeta Nacional, kurse në Kosovë se di pse akoma jo. Qendra për zhvillim e kulturës së pakicave Cekum, ditë më parë ka publikuar vështrimin e poetëve të rinj në Maltë të Zi me titull Këtu jam, ndër autorët e përfshir jeni edhe ju. Çndjesi është kur në një farë mënyre të njihet puna, veprimtaria. Është ndjesi e papërshkrueshme dhe e veçantë, por jo e pamundur. Kur punon pa bërë zhurm, duke mos penguar askënd në rrugën e vet për të arritur diçka, të tilla janë rezultatet. Si qëndron gjendja me librat shqip në përgjithësi dhe veçanërisht me letërsi në Ulqin, a ka poetë shkrimtar të rinj që ja vlen ti promovosh? Libra ka, por s'ka lexues ç'është e vërteta. Gjeneratat e reja çdo ditë më shumë përtojnë të shfletojnë. Mirpo, ka përjashtime, ka autor të rinj të mirë, mirë por shumicës ju mungon vetbesimi për ta shfaqur publikisht atë që bëjnë më së miri. A jeni duke menduar për ndonjë projekt të ri, ku do t'i mbledhë poezitë, ndonjë libër domethënë? Libri i parë u botua në vitin 2014 për të Lajthitjes dhe deri më tani përpos ndonjë plasimi në gazetë, në faqen zyrtare time në Facebook, Flumus si dhe në rrjetet tjera sociale, pa është arsyeshme që duhet të koncentrohem në diçka më serioze. Viti 2017 do të sjell një titull të ri nga një shtëpi botuese prestigjioze në Prishtinë, por që akoma nuk dua ta bëj të ditur. Ju falenderojm shumë për gatishmërinë për të bashkëpunuar. Urime festat e fundvitit. Mustafa, falënderit juve. Begatia mos mungoft në asnjë familje shqiptare.